Ekipet e kërkimit në Oqeanin Indian kanë kapur sinjalet elektronike që ata besojnë se vinë akutia e zeza avionit malajzian të shtukur. Shefi australian i kërkimeve, Houston, tha se një pajisje në Nujore e marinës amerikane dje ka kapur sinjalet në dy raste të veçanta. A i tha në një konferencë shtypje se sinjalet do të ndihmojnë në kufizimin e zonës së kërkimit, por se ajo ende është rreth 75.000 km2. A i tha se më shumë sinjalet duhet të gjenden dhe zona e kërkimit duhet të kufizohet dhe më te, para se të dërgojnë robotët për të bërë kërkime në dyshime në oqeanit. Tashmë ka kaluar më shumë se një muaj që kur avioni Boeing 777 me 239 njerëz në bord u zhduk gjatë fluturimit nga Kuala Lumpuri në Pekin. Bateritë në kutinë e zezë të avionit pritet të funksiononin për vetëm rreth 30 ditë, që do të thotë se autoritetet nuk kanë shumë kohë për gjetjen e sinjaleve.